Sot do pregatis një kulaç për ta hëngër për mëngjes, se janë ditët që rri më gjatë me gatimin. E unë do ta pregatis me vezë, me miell, me kos të përzierë me qumësht, rreth 300 gram kam marrë, 200 gram kos, 100 gram qumësht, i kam bashku bashkë, i kam përzi mirë, pak krip, pak ujë, pak vaj ulliri, dhe të bëjmë një kulaç të thjeshtë, pa harxhime dhe të mirë, shishëm. Dhe me sot buken. Fillimisht e kaloj pak në syt mielin, se nuk i dihet, po gjatë kohës që hedh në syt, ai merr dhe ajër. E heq atë lagështirën që krijon vetë mielli. Ktu afërsisht të gjysmë fije, po duke pa e duke bë. Po që se na duhet prap miell, këtu e kemi. Marroj dhe sytaj. Marim gjysmë lugë gjelle me krip. Kripa është mbas dëshirës, po unë me djathtë do ta shoqëroj, kështu që nuk e bëj shumë të kripur. I hedh edhe gjysmë lugë gjelle me sot buke, ose një lugë çaj. Një lugë çaj, jo më shumë se i thtohet. I përzi mirë e mirë. I përzi pak mirë se të qëllonoj qikë sot buken dhe i thtohet brumi. Prandaj duhet. Hapim një grop në mes, edhe i hedhim qumshin me gjithë kos bashkë. Unë kam rradh këtu 2 kokra vezë, po faktikisht njihet, se e le dhe përsipër, se e lyj pak kulaçin që të rri i butë. Ja ka, gjysmën e vezës e kemi lënë. I hedh edhe 4 lugë me vaj ulliri mrena, se e mban të butë brumin. Tash i filloj i punoj. I hedh edhe pak ujë. Uji është i vakët, jo i ftohtë, po i vakët pak. Në mikrovalë kam ngrohtë pak. Filloj i trazoj. Duke trazu, duke i hedhe këtë masën tjetër, që na ka mbetë, e kosit të përzi me qumësht. Vazhdoj me trazoj, se të marrë atë lagështinë e dur brumi. Filloj e punoj me domë.
Și mare punoj në tavolin. I hedh pak miell. Nuk ka nevojë, po prapë duhet të ngjisë dorë. Duhet punu një 10 minuta, se sa më shumë e punon, aq më i mirë bëhet brumi. Dhe kulaçi del shumë elastik. Përsi si brum byreku, pak më i ndjeshur, se ky nuk është kulaç që do ta bëj me pul, ky është kulaç që mund ta hash me djathtë, me gjallë, me ç'të mundesh, me kos, me gjithçka. Fillon e ngjit pak dora, I hedh pak flur, miell. Që të mos njësi tepsia. Do tava, se unë kam marrë një tavë kelqi. Të vogël, nuk e kam shumë të madhe. Për masën që kam, e kam të madhe. Tash I brumi që bona. Mund të hap pak me aklaj, ose mund të hapësh me nga ato pecat që bëjmë pite. Po kaq, nuk ka nevojë për më shumë. Shumë në rregull, kam gati. Dhe qëre kore kom në nori më pjo. Gjithë punimin e brumit, një gjë shumë e shpejt, tashi sobën e hap në këtë kohë. Pa mbaru procedurat, një 8 minuta para, me 200 gradë, 30 minuta. Kam marrë rreth 50 gram djathtë të bardhë, o 70 gram të jetë, dhe filloj dhe e afus pak shumë nga sipër. Këto copat e djathtit I kanë 2 pak me vaj. Unë t'i lysh dhe me gjallë. Unë I kam 2 me kështu. Tash I marr vezën që e lash që në fillim. Dhe ja hedh sipër. Ja ndjesh pak me dorë, laçin. Se kjo nuk e lë që të bëhet I fortë. Dhe I jep një aromë shumë të mirë veza.
Jetë edhe pak lëri me gjalpi, jo shumë se ka dhe vaj mrena. Gjalpi zakonshëm. Pak, jo shumë. Kula që maroj, tash e fusim në furrë. Përpara se ta fus në furrë, e shtyp pak me pirun, që të marri ajër. Pak vizime me pirun. Pirun merr pak ajër, edhe bëhet më i fryrë kulaçi. Tashti, sobën e kemi bërë gati, 7-8 minuta para se ta futësh, me 200 gradë, 30 minuta e lënë, gjysmore, avash. Ja dhe kulaçi, maroj, ka dalë shumë i mirë, dhe është një ushqim shumë i shijshëm për mëngjes.